Mjekja e njohur do ju befasoj. Ky gabim që bëni me fasulet mund t'ju kushtojë jetën, edhe pse të lira të lehta për t'u përgatitur dhe ofrojnë përfitime të larta shëndetësore, fasulet mund të shkaktojnë probleme të caktuara. Fasulet përmbajnë aminoacide që janë bloqe ndërtuese të proteinave që trupi përdor për të lehtësuar dhe krijuar indet e reja, si kockat, muskujt, flokët, lëkurat, gjaku e të tjera. Ka shumë lloje të fasuleve në treg, por fasulet kanë edhe sekretin e tyre të konsumit. Veganët dhe vegetarianët shpesh mbështeten te fasulet, thjerrza dhe llojet e tjera të bishtajave si burim kryesor i proteinës. Megjithatë, ato duhet të konsumohen me kujdes pasi në disa raste mund të shkaktojnë edhe probleme shëndetësore. Sipas ekspertëve, fasulet duhet të konsumohen si duhet. Duhet të vendosen në ujë një ditë përpara se t'i zjeni ose t'i gatuani, pasi vetëm në këtë mënyrë do të eliminoni edhe problemin që shkakton fasulja me fryrjen e stomakut.